Tani nuk e keni? Tani është, po është me shishe. I bën nga Ah. po thjesht e marrë me shishe. Po është i freskët? e? Edhe është shumë i preferuar nga njerëz. Është i freskët? E keni bo ju do me thënë? Ne e kemi bërë, po thjesht e marrë me shishe. Bëhet ta gazirë më lart. Po. Okej, e ke të ftohtë, ë? Normalisht, Po, po, si edhe okej. botën më hapi. Okej, më jep një long shake. Okej. Për momentin? Po, për momentin këto, faleminderit. Ua, më duku sa me vones avioni. 1.2, shaku ku me none. Prit një sekundë se po më duket se kam avionin me vones. Një sekundë. Qa orë nisë aty? Ah, jo, që ka taman. Jo, që ka taman, që ka taman. Ua, fama, qa kuku me nona jam. Kush do me më taku jam te Ins Arena jam. Kush do me më takuar, se jam për në Dubai, për në Arabi. Njerëz janë orët e fundit në tokën shqiptare. Do nisëm për në Arabi. Se më presin klientat e mi. Followarët. Po shaka nuk më pret njeri. Po inshallah do gjejmë na një. Ja urem vetës. Mrom jam knaq te Magjiku, kam kërcy, kam pi shumë. Kisha nevojë të pija mrom, të harroja gjithçka. Dola jashtë kishin ca këngëtar, nuk di si të quaj. Fillun duke këndu fër fër. Hopa hopa, ma morën i 2000 leksh. Sua da Musa Sari Leja. Ma hongën 2000 lekshin. Ma rrujtën 2000 lekshin. E, do ma thirrni çik Sofien? e? Sofien të pret Suada. A prit jo, se i shkruaj mesazh në WhatsApp. I shkruaj në mesazh në WhatsApp. Sofia. Hajde lozim. Faleminderit. Faleminderit. Vetë se mos më del tabela si po pi alkool. Nuk është ky që piva unë atëherë, jo. Është tjetër. Jam te Ins Arena njerëz. Qa ka? Përshëndetje. Qa ka? Kiri. Jam në Shqipëri, mo jam në Kam nevojë Shqipëri. si shia. Jam në Shqipëri. Oj. Qa do bëjmë në lek? Hajde të nduan lek për avion. O njerëz, ju lutem, gjuni na kush ka mundësi dhe bëni like, hajde. Hajde. Hajde se nuk Hajde njerëz janë për Dubai, forca. Po duan lek. Po duan lek o njerëz. Ertra, jam te Ins Arena në Tiranë. Hajde Ertra, është forca, forca, forca se më duan lek robt. Po duan lek, po duan lek për zotin. Po duan lek. Jo, buzët nuk i kam bo. Wendy. Nuk i kam bo buzët. Wendy, hajde, trash, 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 forca, forca, se më duan lek. Duam lek, do shkoj në Dubai, po, në orën 6 kam avionin zemër, prit. E kam mas ditë avionin, nuk e kam tani. E ke leta, hajde, tërboni, tërboni, tërboni. E ndjeve tërmetin, jo. Qa orë ka ra tërmet? S'kam ndje tërmet unë. Kam qenë gjumë dru, kam pi mrëm. Ta maj men. Kam kërcy shumë mrëm. Me vërtet ka ra tërmeti? Se gënjen me, nuk ka ra, jo. Se gënjen me, pse gënjen me të hongër të mortja. Se gënjen me i dreq. Ka ik Emiliano, i vdi gjyshi shkret, më hera dytë që takohemi, i herë i vdi xhaxhai, këtë herë i vdi gjyshi. Që bëhet që? Oh, ma jo sa se rrente, jo, me. Hera dytë që vdek në një. Sa herë më takon në një, ka në, mu ka në vdekje. Hajde 10 pikë për zotin, isha plak, me isha plak, tha. Pleqëri, tha, po... Dy herë që më ka taku, dy herë ka vdekur në një. Hez 10 pikë, grupi, 10 pikë, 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 forca. 10 pikë, faleminderit o zemra, jam zbukuru shumë, isha do gjej burrë. 10 pikë, 10 pikë, 10 pikë, 10 pikë, 10 pikë, 10 pikë. Për zotin, i vdiq i shkreti, po ishe i vjetër, tha, ishe i vjetër. O bita. Mirë herën e parë, por edhe të herë, 10 pikë, 10 pikë, 10 pikë, 10 pikë, 10 pikë. A Melisa, do vish? A do vish ta mbyll live-in, apo ti ku vjen? Jam te Insta Arena me te Insi me. Erdha këtu, thash pa në gjotë natyrale, në gjotë mirë. Hajde, ecim ku vjen, a ka frikë. Ka frikë se haj unë. Kam kërcy mrëm, o zot sa kam kërcy. O sa kam kërcy. Thomi, hajde, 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 gjurin e gjo, Antonio. Nisëm në orën 6, në orën 6 kam avionin mër. Jo, me se s'ka ra tërmet. Qa thua? E kërkova në Google s'më doli tërmeti mu sot. O, hajde me Melisa, hajde, hajde, drek, o, o gomara, hajde me gru se s'ka njeri fare, është bosh. Hajde me gru, hajmë në gjo bashkë. Seriozisht? Katër ballë, nuk e kam ndjerë hiq të betohem në zot. Në, në dy herë, kemi qenë të vdekur. Kemi qenë të vdekur, kemi qenë tapi, disa kena pi mromë. E disa më ka shku shisha vodkës mromë. Dojsha me qajt, 170.000 lek më ka marrë. Kurse kur isha ke atje, kur isha ke atje ke 5, 70.000 lek a gjovën. Më ka sjell shishe të madhe e pranaj ma ngopi më. Ma respektu më ke si, a ke drejt ke magjiku. A je mraja direkt ma dha dorën sa ja, ja zjata unë direkt. DJ u tërbu, u tërbu, i ka videot e ai Emiliano. Vinte aty në kërcente kështu neve. Për zotin DJ, ka qenë ora 4 e mëngjesit. U tërbu. Ngeli të vo kongat e Dubajt, ai tha e ka me ty, tha. E ka me ty vetëm kongat e Dubajt, vend arab. Kami, kami i muzikë duke kursyer arabisht. Faleminderit. Duke live si. Ah, jo, jo, mos e vrit menja. Mos e vrit menja, se e ke frikë se dashurohet në një me ty, ja? Jo, jo. Ta mos ta dërgoj si do hëngër. Ah, jo, ora, shyqa. Po hongre. Na që s'kena bo këtu? Hajde, gjunin e gjo, njerëz. Gjunin e gjo, gjunin e gjo. Kjo është dreka ime preferume që haj edhe në Europë gjithmonë shumë marrë. Edhe në Dubai më pëlqen shumë Benedict Egg. Ta bëj një video, një sekond vetëm, një sekond se po bëj video, mos ikni, ha? Po, sa jam orët e fundit këtu në Tiranë, se po pres gati avionin për në Dubai, e kam sonte, dhe jam këtu te Ins Arena dhe po haj një brunch. Ky është brunchi ime me këtë pamje. Shumë e këndshme. Dhe jam shumë emocionume për udhëtimin që kam sot. Ju përshëndes gjithë, besoj që jeni mirë kudo që jeni. Erdha. Erdha grupi, ë? Erdha grupi, erdha, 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 mos u mërzisni, mos u mërzisni. Hajde gjuni në gjo, gjuni në gjo, gjuni në gjo. Gjuni në gjo njerëz që janë për Dubai. Do iki në Dubai, jo njerëz, jo në Itali, jo në Dubai, direkt në Dubai. Më fal, do iki në Abu Dhabi. E kam avionin për në Abu Dhabi. Sonde e kam, në orën 6, 6 darkës. Masa më dalin sytë. Hajde 10 pikë. Me taksi, me taksi, me çfarë do shkoj? Me gomar. Hajde 10 pikë, 10 pikë, 10 pikë, 10 pikë, 10 pikë, 10 pikë, 10 pikë. 10 pikë, o grupi 10 pikë. 10 pikë, o grupi, kush i ka 10 pikë? Faleminderit Bianca. Bianca Maria. Thank you. Bora pis. Mm. U bona pis. Bianca. Bo, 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 bo. Oshe trash, oshe trash, oshe trash, oshe trash. Leonardo, gjune gjumi zemër, gjuje. Ke shumë romë që komento ke live ime. Marrë zalla se gjunë. E ke mirë trash, forca, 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 forca. Oshe trash. E ke mirë trash, e ke mirë trash. Hajde gjuni. E ke mirë trash, e ke mirë trash, e ke mirë trash, e ke mirë trash. Oho. Hajde gjuni në gjo, zemra. Gjuni në gjo. Dori, faleminderit, ecem. Dori. A do me hap një me lule? Ngelëm për mranga dora gjërat. Po kem në qarslik. Hape një me lule, faleminderit të kupi. Hapem një me lule, grupi, prit. Hajde me lule, hecim. Me lule, me lule, me lule, me lule, me lule. Nojse, faleminderit. Në orën 6 e kam avionin se më të shmenat. Orën 2, 3, 4, 5, 6, do dhe 4 orë. Nojzi, Dori. Hajde me lule, hesim. Vazhdojmë me lule, vazhdojmë me lule. Po ha një panine me vezë. Hajde, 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 vazhdojmë me lule, ecim. Vazhdojmë me lule. Hajde, Noizi, lule zemër, Endri. Dori. Po hiqi komentat, hiqi të qajnë Ecim. Hiqi më se erdhën xhelos të mutit, ato që thërë mos gjune. Hiqi më e, Endri Dori. Sa zili kam, bre. Sa zili se mdu njerëzit. Faleminderit. Point. Shumë vapë, shumë vapë, shumë shumë vapë. Vdekje, nuk e di si do jetë në Dubai, nuk du ta imagjinoj si do jetë. O Daniela, o zemër me lule, me lule. O Noizi, qa bën o Noizi ani? A je shoku im me ti, o Daniela, o zemër. Ua, o Noizi, ku je shoku im me ty? O Noizi, o je mirë ti? Ba. Kjo shoku im. Daniela, hajde zemër me lule. O Klodi, do një një euro ta fusë në bytha? A i shoku im, ti qa gjuna një, a i shoku im. A i shoku im, mërti. Bë. Hajde me lule, me lule, me lule, Noizi. Bukuria zjati e ditë, prapë e bukur jam. Vazhdojmë me lule, vazhdojmë, vazhdojmë. Hajde me lule, fort fort. Hajde me lule, forza.